Megjithatë, kallëzim në këto rrethana, siç ma shpjeguat, është bërë nga familia Haklaj në momentin që kanë menduar që drejtësia po ndryshon. Mban datën 7/9/2022 dhe është regjistruar në emrin e Muarem Haklajt, që është babai i 4 djemve të vrarë në Mosgaboj dhe motrës së tyre Zulfia Haklaj. Çfarë si është formuluar kallëzimi në SPAK? Kallëzimi është nuk kanë bërë kallëzim këto, kallëzimin e ka bërë avokati i tyre, avokati i tyre jam unë. Dhe kallëzuse është Muarem Haklaj, është vllai tjetër i kësaj familje që ka ngelur Hamdiu, është Aisha dhe Zulfia, janë katër kallëzues. Janë katër kallëzues. Dhe kanë kallëzuar penalisht, domethënë ata, domethënë ndërtimi i kësaj i këtij kallëzimi në shtator dhe që faktikisht është dorëzuar në SPAK në 14 dhjetor të vitit 2022. Është bërë kundër një organizate kriminale dhe janë të gjithë elementët e një organizate kriminale të cilën faktikisht ajo kishte dhe organizator të saj, kishte dhe frymëzues të saj, kishte dhe nxitësin e saj dhe pastaj që grumulloi rreth vetes edhe të tjerë personazhe, personazhe që kishin kryer funksione të ndryshme në ministrinë. I keni kallëzuar në mënyrë nominale zoti Beqiri, familja. Po nominale, patjetër, Saliu është i pari si kryetari i grupit, domethënë kësaj organizate kriminale dhe pastaj edhe 14 të tjerë dhe janë me emër e me mbiemër, të gjithë këta të kallëzuar në kallëzimin që kemi bërë në vitin 2022. SPAK-u e ka regjistruar këtë kallëzim dhe në kontekstin e këtij kallëzimi ndodhi marrja në pyetje ditën e djeshme. SPAK-u i quam faktikisht në dhjetor të vitit 2022 dosjen e kompletuar, sepse muarëm edhe 4 dosje të tjera që kishte filluar procedimi penal, por ishin pezulluar hetimet për mos gjetje autori, dhe ishin bërë shumë pak veprime në ato dosje, gjithsesi gjurmët e krimit në ato dosje dilnin të plota, madje dhe autor dilnin në ato dosje, por prokuroria nuk e kishte fuqin, sepse potenca, domethënë politike e Berishës dhe grupit ti, ishte aq e fuqishme sa prokurorinë kishte paralizuar komplet, si kurse dhe gjukatat. Dhe këto 4 dosje, që kishin prova shumë të brenda dhe që kishin edhe akte ekspertimi, që kishin edhe me çfarë arme janë kryer, që kishin edhe nga ishin, domethënë, kush i dispononte ato armë dhe një pjesa më e madhe atyre armëve disponoi në dega e brendshme e Kuksit apo edhe në një komisariat tjetër policie, pra ishin të shtetit. Dhe në pikë pamje bëj një parantezë që është e vërtet kjo që thotë ai Saliu, domethënë, vetëm gjë që thotë vërtet ai është që ishte krim, thotë, i shtetit, thotë, në bashkëpunim, thot, me ata që kishin për të marrë gjak, me viktimat e familjes. Po pikërisht, edhe ata me gjak, thot, u bën bashkë, domethënë këta, edhe bën ekzekutime, thot, domethënë ekzekutime pa gjyq. Në këtë mes, u lam njan kushtetutë e Republikës, u lam njan institucionet e shtetit, u lam njan të gjitha, edhe këtë gjë, thot, një ish president i vendit, domethënë që unë, thot, domethënë i bëra këto krime, thot, me familjarët e viktimave që vran këta se ishin të rrezikshëm, thot, në vend që ti kapnim, ti fusim në burg, edhe ti dënonim, e të jepim burgun përjetshëm, ti paralizonim, ai do të vrapa unë. Shteti nuk e ka fjalën për shtetin që drejtonte vetë, e ka fjalën për shtetin që drejtoi nga socialistët në atë kohë. Po problemi është që me të vërtetë shteti asaj kohë drejtoi nga socialistët. Po, është e vërtetë. Por urdhrin për ta vrarë Shkëlqim Haklaj edhe Saliu, edhe dhan miting. Mirë. Edhe mbasi dha urdhrin Saliu që të vritet Shkëlqimi, domethënë të vihet gjalla vdekur në Tiranë, ja çuan vdekur ata. Edhe mbasi ja çuan vdekur Shkëlqimin, atëherë domosdo do ketë krau tjetër pastaj, do ketë reagime. E qartë. Patjetër, dhe sepse ata janë popull. Kur një gjë të tillë e bën ish presidenti i Republikës dhe kur pastaj ish presidenti i Republikës mlidhet tek Rogneri, edhe mbledh organizatën kriminale duke futur aty edhe element Partisë Socialiste, në ata që kanë qenë në drejtim dikush prej tyre, edhe u thotë do ta shuajm, do t'i shuajm Haklajt, atëre domosdo, domethënë shteti është i fuqishëm me armët e shtetit, me tritolin e shtetit. Sali Berisha për ndërtë funksionarët e Partisë Socialiste për të arritur këto qëllime sipas jush? Ka bashkëpunuar. Me cilin? Edhe me ta. Me cilin do ta nxjerr jetimin. E kuptoj. Problemi është pra që domethënë duhet jemi të qartë në një aspekt që e shikojmë vetë, domethënë që ai del nuk ka nevojë për prova, se unë me të thënë drejtën do ta kishim jashtëzakonisht të vështirë ne
që të thoshim ku është implikimi ti, përveç rastit, do më thënë, që ka dhenë urdhërin, që të vriten, dhe përveç rastit, që ka futur disa deri dhe njerës, pjestartë familjes vetë, në këto grupe që kanë bërë ekzekutimet, që kanë qenë atje, do më thënë, këta në ekzekutimet e tyre, pa që nevoja se janë kallëzim, edhe këto dhe janë me emre, me mbi emre ata, edhe që lidhje familjare kanë me Saliun, po pa u futur, do më thënë, edhe në këto provat konkrete, që kush kanë qenë ata elemente dhe për çfarë motivi i kanë bërë, edhe pse në mes ishte thjesht dhe vetëm ajo politika agresive e Saliut edhe berja për vete, do më thënë, e ti, e tropojës, e shejimja, edhe nuk duhet ma marin mua të tjerët e merad, dhe pastaj, kura i vetë del, edhe në vend që të flasi si një ish president, si një kryetar shteti, a i fletë si një bandit, do më thënë, thot që i vram, sepse ata ishit rezikshëm shumë. I vrau shteti, në një ko, i vrau në një... shteti, nuk, në po nuk, Berisha, nuk, po nuk vret shteti më izoj, nuk vret shteti tani, do t'je shikre edhe vetit, jam është drejtimi që duhet, nuk vret shteti. Tjetër gjë, po të vrasi shteti e shteti, e shmenduri, atëre du t'i kësh natën, kënë në kjo shtet. Në kjo shtet du t'i kësh natën, nuk vret shteti. Zotë Beqiri. Shteti kap, i merë, i parandalon, atë i fort të burë, gjukata vendosë arrestin. Zotë Beqiri, do më dëgjosh më mendje? Po jo, po të edhe ju më dëgjoni ta qoj dhe rinë fund, se ju të një i vrau shteti, thote. Po pikëri, shteti Saliu ishte, ishte presidenti vendit. Shteti është opozita, nuk është vetëm opozita. Është opozita, se opozita ka strukturat e vete që ka patur në ministrinë e brendshme, në drejtorit e policive të qarqeve, në komisariat e policisë e tjera. Dhe ja ta mobilizoj. E qartë.